Situatën e Big Brother nuk e ka lën pas pa e komentuar dhe parashikue jo të motit, por të shenjave të horoskopin cila thotë që ka bërë një analizë përsa i përket katër finalistëve të shpismë të fanshme publikën e vëndë, Kristit, Luizit, Efit dhe Dejas, ku astrologja Meri Gjini ka folur rreth finales Big Brother VIP dhe mundësit që ka gjdo finalist si pas shenjës së horoskopit për të fituar lojën. Ajo ka zbuluar çdo detaj në lidhje me katër finalistët e këtij edicionit të Big Brother VIP, bazuar në ditëlindjen e tyre dhe gjithashtu është ndalur dhe tek data e përzgjedhjes së finales së madhe më 6 maj, pra dhe vazhdojmë me Luizin. Harta e finalistëve kemi një Luiz i cili përket shenjës së Gaforrës dhe që atë ditë eksaktësisht ka një hyrje të jashtëzakonshme në dy planetet më të rëndësishme të jetës, ka Marsin në hyrjen dhe drejt për drejt me diellin, pra gjithashtu ka për atë Dit e klipsi është balë për balë hënës së ti, ka një hën tek demat që e bën shumë të ndjeshme, shumë intuitiv me inteligencë të madhe, por shpesh dhe mbelë për gjërat që i rezistojnë kohës, kështu që ka bërë një ka përcim të jashtë zakoqëm që natyra e ti të pranoj të jetë një në një ambient të tjilë, sepse zakonisht duan të mendojnë që gjërat ka një dritare për që të haratisen kemi një Luiz në nisjen e tij një periudhë e jashtëzakonshme për sa i përket përditshmës në mënyrën se si funksionon drejt për drejt dhe me ekonominë e tij qëllimi 2023-shit për të është të marë situatën në dorë ekonomike, pra situata ekonomike në dorë e ka pasur në mendje vetë, por ndërkohë ndryshimi i statusit martësor është një ndryshimi i statusit martësor është më interesant ja, eksaktisht në atë datë hëna e tij dhe Urani është ndryshim i boshtit dhe i statusit emocional. Një koincidencë e kanë kokë me kokë mundësinë për ato ditë pavarësisht luhatjeve dhe emocioneve do të ket në maksimum atë ditë që ka të gjitha mundësitë të shkëlqejë maksimalisht. Pra i ka të gjitha mundësit që të jetë fitues Luizi me këtë që thotë kjo Meri Astrologja parashikuesja e shenjave pra përsa për sa i përket situatës që jo po analizon Luizin se me këto fjalë të mdhaja ose këto analizat i kanë dhënë i ktes po marrin vesh tani ideja është a e ka fitore në xhep apo jo sipas parashikueses dhe jashtë shka thot Meri, po i ka thot vendosja e djelit dhe e marsit, është nga pozicionet më të rëndësishme, sepse është jeta dhe janë një hyrje shumë pozitive në planetin e fatit pavarsir, se nuk është shfaqyr për shumë fat deri nga mosha 33 vjeç, pra deri në moshen 33 vjeç nuk është se ka pasur shumë fat Luizin jetën e ti. Nuk është shfaqyr fati që e ka ndimuar, po ka ardhë momenti që të bë një kapërcim totalisht ndryshe, pra me këtë do të thotë që kapërcimi totalisht ndryshe i bje që të jetë fitues <laughs> kështu që të shohim se çfarë analize ka bërë për efin. Kemi efin dhe kjo një got shumë emocionale që do ta shijoj shumë finalen. Venusi i saj është tek Demat, nuk di se si ka qenë ecuria e tyre me Luizin, por një raport në qoftë se do ishin njohur në kushte të jashtë mund të ishin bërë miqë të ngushtë vërtet dhe nga rkesa, godxat të forta emosionale dhe me një bosht më të ngushtë se që shpirti saj pra ajo është pak më e ngurtë në mënyrë se si i shpreh gjërat, por ndjeshmërit i ka shumë herë më të mëdha. Megjithatë, edhe goca e ka gjithë mundësinë për të qenë që ka Marsin mbi Saturnin tek peshqit dhe Saturnin është tek peshqit. I ka të gjitha mundësit që të paktën me një pjesë të zhvillime profesionale, ekonomike, më shumë për të për të futur në pjesë të përditshme të humanizmit, që e ka më shumë mundësi duket sikur e ka momentin e vet pra favorizohet për të shijuar, pra do ta shijojë finalen pra e fi, por nuk vitet që për të fituar. Ndërsa Dea Michel më të lehtë për të qenë pjesë e këtij formati ka qenë Dea, duke qenë se ka prekur që ka që ka mërkurën e Ven dhe Venusin tek peshorja dhe ka shumë të lehtë për të ruajtur diplomacinë, të ruajë ekuilibrat, të ruajë gjërat kështu që e ka pasur më të natyrshëm edhe si kohë në fakt sepse ka gjetur momentin që i duhej më shumë se kur, pavarësisht nëse e ka ditur apo jo ndërsa për sa i përket Krisit, Harta i Krisit më ka bërë shumë përshtypje është një natyrë me temperament më të fortë dhe duket sikur se të qëndruarit me dhe të reaguarit me kaj shumë diplomaci në një ambient të vështuar, sikurse e ka qenë misioni i pamundur, ka bërë një menaxhim të jashtëzakonshëm të unit që do punë, do sforco. So, kristi pret nga vetja edhe surprizë, mund të ketë një formë surprize sepse e ka plane, sepse e ka planetin e fatit në hyrje pozitive me atë që kemi sot. Favorizojnë po thuaj se një lloj nga faktorët e jashtëm, para dihet ai faktori i jashtëm që ne e kemi thënë herë pas here, për nga mënyra se si e kanë shfrytzuar Rall është Luiz, Kristi, Efi dhe Deha. Kjo është rënditja si pas merit, pra Luizit dhe tjetë fituesi, Kristi uh, dhe tjetë i dyti, Efi e treta dhe Deha Michel e katërta. Energia e universit indimon duke si kur të katër nuk janë rastësisht aty, favorizohen njësoj, por kush e ka shurizuar më shumë, kush është lodhën më shumë të edhim më së miri gjithë ne dhe e duhet ta pranojmë gjithë që fituesi është ai pra Luani, gjiganti i shtëpisë më të famshme publike në vend, Luiz Eli.